A do ta pranojnë Serbian, FBI-në, sepse ne kemi parë një ngjarje shumë të rëndë të ndodhur gjatë fundjavës me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara në Beograd, Christopher Hill, një sulm verbal ndaj tij. Unë mendoj që çështja tani më pala serbe do të jetë detyruar në formatin e sanksioneve që si mund të vinë, sepse sanksionet që duke potencuar dhe duke ngritën në opinionin publik janë çështja e bllokimit të ndërtimit të Serbisë në rrugën drejt familjes së madhe evropiane, apo nëse vrehet aspekti pragmatik, mund të konstatohet që Serbia asesi asnjë nga kërkesat që kanë ndonjë nga Bashkimi Evropian nuk është i ka plotësuar dhe nuk i ka veshur punës për të arritur qëllimet e saj. Në anë të sanksionet mund të jenë aspekt ekonomik, mund të jetë edhe rikthimi i rregjimit të vizave për qytetarët e komunitetit serb që jetojnë në Serbi dhe jetojnë dhe punojnë në botën perëndimore. Sa i përket sulmit verbal të cilën e kanë bërë disa individ që tani më do duhet kemi dhe një hetim në këtë aspekt. Në drejtim të ambasadorit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, kjo dëshmon faktin që kanë një potencial të nacionalizmit të orkestruar dhe të shfrenuar të mbështetur nga ana e Aleksandar Vučić. Unë mendoj që Serbia do të jetë detyruar të pranoj çdo komponent ndërkombëtare hetimore për ta arritur që të argumentohet shfaqësia që ata pretendojnë që kanë raport me sulmin terrorist, ndërsa në anë do të kontribuojnë te Kosovës në avancimin më të tjeshëm sa i përket përmbyllës së këtij rasti, sepse ky rast do të mund të argumentohej më tutje edhe në instancat e Bashkimit Evropian, ku sot do të kemi edhe një takim në mes anëtarëve të Parlamentit Evropian për të diskutuar edhe Këshillit të Evropës për të diskutuar në raport me 24 shtatorin, por njëkohësisht do kishte mu argumentuar më tutje edhe në raportin e shefes së UNMIK-ut në Kosovë, në Këshillin e Sigurisë të Kombeve të Bashkuar, dhe ky është një aduat i rëndësishëm për të vazhduar më tutje drejt interesave të Republikës Kosovës, drejt avancimit më tutjeshëm dhe garantuar suverenitetin dhe integritetin, por njëkohësisht duke e vënë pa dhe pasqyruar komplet involvimin strukturor nga pjesa hierarkisë vertikale dhe horizontale të komponentës ruse në kvotat e elementit ushtarak dhe inteligjent të cilët kanë përdorur këtë momentum për të sulmuar Republikën Kosovës. Nuk është larg mendesh, Esmeralda, që në javët dhe muajt në vim kemi skenar të caktuar të cilët mund të jenë në kokat e këtij formacionit para ushtarak dhe shtetror të Serbisë dhe politik për të involvuar edhe më tutje në këtë grupacion terrorist tani më të shpodhën ndërkombëtarisht edhe nga ona jonë, po nga miqtë ndërkombëtar, si të bëjë ndonjë aksion të tjetër me radhë, sepse momentumi është optimal që mund të kemi incidente të tilla, me qenë se tani më orientimi i faktorit ndërkombëtar është në lindjen e mesme. Dhe kjo mund të jetë një disfavorin në tonë rastin, ne nuk do të jemi të vigilant dhe të përgatitur për të marrë veprimet adekuate për të parandaluar çfarë do veprimet të mëshme nga ky formacion.